Kurse ky pasardhësi i Kristaq Ramës, ky nuk lëshon dot pushtetin, shikoni çfarë bënë, është kap në flagrancë, hajdut me tunelin e Llogarasë, e ka marrë zëvendësministrin e ka çuar në zëvendëskryeministrin e ka çuar në Ankara bashkë me te, kanë bërë pazarin me 50 milion euro si fillim, dhe tani mashtron siç është paturpësisht se nuk ka ndodhë në botë të pezullohet ministri. Hajduti pezullohet dhe arrestohet kudo në botë. Hajduti i certifikuar pezullohet dhe arrestohet, burgoset kudo në botë. Qoftë ai ministër, qoftë kryeministër, qoftë president. Kjo është e vërteta. Dhe ky do të na mush mendjen ne se cenohet kushtetuta. Pse u pezullojka njeriu që ju garantoj unë ju që ato 50 milion janë ndofta 1/50 e atyre që ka vjedh ajo dhe që ka shpërdoruar me Edi Ramën të gjitha, se ajo ka qenë Po të mos ishte zonjë, do të thosha ka qenë këmishë në kuptimin figurativ, këmisha e Edi Ramës. Se ajo u thoshte vetë atyre të tjerëve që vetëm kjo më kryen punë mua, vetëm kjo më kryen punë, se me këtë kjo e zbatonte të gjitha urdhrat. Dhe tani ushtron terror mbi gjykatën kushtetuese që ta mbrojë me çdo kusht. Përfitues kryesor i karteleve famëzeza shqiptare të drogës, për të fituar mandatin e katërt, ndërmori të njëjtat masa, madje në disa aspekte edhe më të egra, sesa Maduro i Venezuelës. Arrestoi në vit elektoral liderët e opozitës, të partive kryesore opozitare dhe i vuri ndjekje penale. Me paratë e veta apo drogës, organizoi 4553 aktivitete Në 4 muajt e ndaluar me ligj për aktivitetet që të mos ndikohet tek votuesit. Dhuroi çdo pensionisti 100 euro. Fali Gjoba dhe kamata 10 vitesh, a e morët vesh miq sa ishin ato? Gjatë gjithë kam 3 muaj që them 200 milion, jo ato tani që janë bërë llogaritë kanë rezultuar 8 herë më shumë. Kanë rezultuar 1 miliard e 700 milion euro. Nga të cilat vetëm ato të biznesit kanë përfituar 210.000 familje. 210.000 familje. Përdori dhe këto i shpalli, këte e shpalli dy ditë para zgjedhjeve. Ndërsa në ato 4500 aktivitetet, ditën e zgjedhjeve 7 milion euro Giro d'Italia. Për të mirësuar fytyrën e urryer të diktatorit, të narkodiktatorit, për t'i bërë makiazh. Shndërroi administratën në polici politike të votës. Shpërndau licenca, droge, legalizime, leje, që të gjitha. Pse po ndalem në këtë moment? Po ndalem në këtë moment, sepse unë e kuptoj që shumë nga ju kur në, këtu, po dhe ata që na shohin, duke ditë të gjitha këto, mund të shtrojnë pyetjen, po këta, pse mblidhen për reformën zgjedhore? Sepse njerëzit e kanë të qartë që zgjedhjet zgjedhjet nuk i fitoi nga ligji Edi Rama. Zgjedhjet Edi Rama i fitoi nga droga, i fitoi nga kartelet e drogës dhe të krimit, i fitoi duke përdorë të gjitha resurset e shtetit kundër partisë njëlloj si në parti shtet. I, fillo, i, i fitoi duke frikësuar trembur zgjedhësit. Ju keni dëgjuar se ky raport i OSBE ODIHR-it, i cili në fakt i shpall zgjedhjet, zgjedhjet partisë shtet, dhe ka një vërtetësi të padiskutueshme, për të ndryshuar këtë raport u bënë përpjekjet më të jashtëzakonshme. Edi Rama thirri në zyrë dhe kërcënoi si bandit diplomatin që kryesonte ekipin e vëzhguesve. Igli Hasani thirri në zyrë kreun tjetër të vëzhguesve, bashkë me vëzhguesit dhe u tha u heqim ku i keni këto të dhëna, ku i argumentoni ju, ku i bazoni ju këto që keni shkrojtur. Po ju njoh me këto se gjer në ç'shkallë këta narkoqeveritarë janë të, të, të gatshëm të kërcënojnë dhe faktorin ndërkombëtar. Natyrisht, kërcënimet e tyre me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme që bënë, u shumëzuan me zero, ai zotëri nderoi institucionin që përfaqësonte, nderoi veten e tij, një zyrtar i përgjegjshëm e i dobishëm për për me, me gjithë funksionet që ka kryer. Raporti doli ky që është, të cilin përsëri propaganda përpiqet ta sfumojë, përpiqet ta injorojë. Por ai është i pamohueshëm. Duke thënë këto, atëherë pse jemi mbledhur ne? Se është normale. Ne nuk jemi mbledhur se rezultatin e zgjedhjeve e diktoi ligji, e, e diktoi kodi elektoral. Jo. Rezultatin e zgjedhjeve e diktoi droga, krimi, e diktoi partia shtet. Por, përsëri, këto institucione, këto institucione, të cilat janë institucionet e besimit të mirë në vëzhgimin e zgjedhjeve, në të gjitha vëzhgimet nga 2019 gjer sot kanë dhënë një seri rekomandimesh. Kanë dhënë një seri rekomandimesh për përmirësimin e kuadrit ligjor të zgjedhjeve. Atëherë, ne jemi këtu pikërisht për ato rekomandime, për t'u qëndruar luajal, sepse ata qëndruan të vërtetë, nuk u ndikuan, u thanë shqiptarëve të vërtetën, ne i konsiderojmë rekomandimet e tyre të dobishme për procesin zgjedhor. Më konkretisht, nga viti 91 gjer sot, Shqipëria ka patur sisteme të ndryshme për zgjedhjen e deputetëve nga mazhoritar tek tek. Proporcional, pseudo proporcional dhe pseudo mazhoritar, së fundi rajonal. Natyrisht nuk mund të them që Partia Demokratike nuk ka patur rol, rol kryesor në këto përcaktime së bashku me Partinë Socialiste që kanë qenë dy forcat politike kryesore. Por në këtë situatë unë duhet t'u garantoj për vullnetin e plotë të Partisë Demokratike të përcaktojmë së bashku atë sistem që ne si forca politike opozitare e konsiderojmë më të dobishmin, pra pa asnjë lloj pretendimi që ne nuk ne do të qëndrojmë në përzgjedhjen tonë pa mirëkuptimin dhe ujdinë me ju. Le të bëjmë ne këtu një përzgjedhje të përbashkët, ne kemi përfaqësuesit tanë në Komisionin e Reformës Elektorale, të cilët do të jenë avokatët e propozimeve tona të ujdisura, të, të rëna dakord, që ne mendojmë se është sistemi më i përshtatshëm për zgjedhjet në Shqipëri. Duke mos harruar kurrë një gjë, se me Edi Ramën zgjedhje nuk ka. Të gjithë ata që mendojnë ndryshe, ose kanë mungesë të kulturës elektorale, ligjore, s'është mëkat të mos e kesh, ose pastaj janë me dashje apo pa dashje avokatër të një farse që realizon Edi Rama. Ju i dëgjoni sot se si akuzojnë popullin, si akuzojnë partitë. Nuk e ka fajin Edi Rama dhe regjimi, po e ka fajin opozita se nuk i frymëzon njerëzit si në Poloni, si në Rumani dhe në në Bullgari. Më duhet t'u them këtyre altoparlantëve të qeve, të Edi Ramës ose kriptoramistëve se Rumania dhe Bullgaria janë vende të lira. Se në Rumani dhe Bullgari nuk shtypet pluralizmi. Se në Rumani dhe në Bullgari nuk humbasin vendet e punës njerëzit në qoftë se kanë bindje të ndryshme. Se Rumania dhe Bullgaria zhvillojnë, ka patur rast dhe kanë zhvilluar në një vit 2 dhe 3 palë zgjedhje dhe kanë ndryshuar qeverinë.